Përshëndetje shikues të portalit Arbresh Info. Jemi këtu te Barnatoria Reksall për të parë nga afër punën në këtë barnatore, si është pritur vendimi i komunës për orarin e kujdestarisë, për ligjin për barna, si dhe gripin sezonal. Puna në barnator në Reksall po ecën mjaft mirë. Kërkesat për barna në këtë barnatore janë të vazhdueshme. Përveç barnave esenciale, gama e produkteve që ofron kjo barnatore është shumë e gjerë. Kështu thot për Arbresh Info, Arbner Alidema, farmacisti përgjegjës në këtë barnatore, i cili thot se është rritur edhe vetëdija e qytetarëve. Puna shkon mirë, kërkesa për barna ka, kështu që rregull gjithçka është. Ofrojnë veç barna, tash kryesisht barnatore ofrojnë edhe sene për beba, si cusla, hipa, ushqime për beba, shampuna, dermokozmetik. Kështu që ka shumë produkte, gama është shumë e gjane. E produkteve që e kena na këto, suplemente, vitamina, kështu që gama shumë e gjerë. Edhe vetëdija e qytetarëve rrit, është kërkesa të ndryshme. Alidema ka folur edhe për orarin e kujdestarisë për barnatorët e qytetit, duke thënë se rregulloria e re është më e mirë, sepse për të vjetrën ka pasur ankesa. Orarin fillim ka qenë shumë i keshë, për shkak që ka pas, unë tash më mbyllë në oranon për barnatorët, kërkesa të qytetarëve ju ka ndryshme, ka pas paknansi shumë noja qytetarëve, po edhe pejanës tonë ka pas paknansi, pa marrë parasysh që u kanë rregullore komunës, ne kena kundërshtu vazhdimisht. Te në momentin që u ndryshu, tash u bë rregulloria re, që banatorët kanë mbyllur në orën 19, që atë festave jo me punu 10, po kanë me punu 30, edhe dilev 30. Tash me këtë rregulloren e re, deshë tash shaksa ka qenë shumë e keqe, së të mëtë ka pas te për ankesat më ajve qytetarëve. Kështu që edhe vetë qytetarët e komunës, zyrtarët e komunës e kanë pranuar që nuk ka qenë rregull. Tash është, unë kam qenë në grup punues, unë mendoj që kam qenë më mirë, por nuk e di ndalo. Për mendimin tim kam qenë rregull. Sa i përket këtij orari, Alidema thotë që është problem për të gjetur farmacist. Punëtorët që punojnë natën nuk më merr, është problem e gjetur, por vetë farmacista duhet më punojnë. Kështu që unë mendoj ata që janë farmacista duhet me punu pa tjetër natën, se tash kjo është një sakrificë që duhet me posë cili. Tash ka punu një banatore 24 orë, tash komuna me vendimin e rritër me punu 5 që mi ofru që të darë dhe në përqendra e mjekësisë familjare. Kjo është në regullë gjithë konë botë është kjo rarë, duhet me respektu. Ama duhet me pa që është moduli ma i mirë, jo me shko me moduli ekstreme, që shuka në ora 9, tash në ora 11 është kënë regullë, ordinancat 10, banatorët 11, është, unë menoj që është shumë regullë. Alidema pohon se një vendim i tillë do duhej të ishte edhe për komunat e tjera. Më kohë nivel qëndror, pa tjetër, jo vishë nivel komunal, se për shembol puno, mos puno Prishtina, puno Fush Kosova, puno Graçaniza, nuk kanë regull. Kur bëhë këtë nivel nacional, është shumë a mirë, edhe qytetarët komplet komuna vedisohën. Shë mos marë qytetarët pe obilishit marë Prishtin, se e din që këmë është njëti orar. Sa i përket për ekligjit për çmimet e barnave, Alidema për Arbresh Info thot se ky ligj është më i mirë për qytetarët, por jo edhe për sektorin farmaceutik. Këtë Evropën një ligje për çmime, kështu që për qytetarët është më mirë, por për sektorin farmaceutik është më keq. Megjithatë, ai nuk mendon se barnatorët do të pësojnë dëme nga ky ligj. Sipas tij, më shumë dëme pësojnë depot farmaceutike. Nuk menojnë që këna me pësu dame, ma shumë pësojnë dame depot farmaceutike sa banatorët. Banatorët për kondra zë i kanë me pas ma mirë, ma letë me punu, a depot farmaceutike po. Unë të regova qytetarë ku më kanë ma mirë, po për sektorin farmaceutik ma keqë. Në kohën kër gripi sezonal është shumë i përhapur, Alidema thotë se janarë gjithmonë ka floks më të madhë. Është normal, janari gjithmonë është ka floks më të madhë, vinë mërgjimtartë, kanë pare njerës ma shumë, qarkulloj njerëz më shumë, kështu që janari gjithmonë është muaj më i mirë i këtij vitit. Alidema në kohën e këtij gripi sezonal rekomandon kujdes ndaj kontakteve të panevojshme dhe vizita te mjeku në rast gripi. Kujdes ndaj kontakteve panevojshme edhe më shkon të vizito mjeku nëse ki grip.